dy të rinj humbën jetën, ndërsa dy të tjerë mbeten të plagosur në dy aksidente rrugore të ndodhura brenda pak orësh, në Lushnjë dhe Patok. Aksidenti i paru u regjistrua në aksin Fier Lushnjë, ku humbi jetën një 18 vjeçar, ndërsa dy persona që udhëtonin me të u plagosën. Përplasja fatale ndodhi në mesnat, në vendin e quajtur kryqëzimi i pushimit të shoferit, ku dy mjete tip Benz u përplasën mes tyre. Nga përplasja e fortë në aksident u përfshi edhe një makinë tjetër e tipit Jaguar. 18 vjeçari udhëtonte si pasager në njërin nga mjetet tip Benz, i cili drejtoi nga një afërm i tij 22 vjeçar. Shkak për aksidentin tragjik dyshohet se u bë manovrimi i gabuar i njërit prej drejtuesve të mjeteve Benz. Ndërsa në autostradën Pushkryjmi Lot në afërsi të kryqëzimit të Patokut humbi jetën një vajzë 26 vjeçare. Ajo po udhëtonte me makinën e saj të tipit Smart, kur u përplas me një mjet të tonazhit të rëndë.